Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Në koncertin e saj të fundit, Tajna e zhdukur ta filen nga teksti teksa këndoj Kërkush mo, veç Tajna e Dorontina, në vend të Kërkush mo, veç Tajna dhe Dafina. Kjo gjë duket sikur e ka irrituar Dafinën, e cila i është kundërpërgjigjur me të njëjtin monedh duke bërë të njëjtin veprim. Kërkush mo, veç Dafina dhe Dafina, ka kënduar ajo në koncertin e saj. Me sa duket miqësia mes tyre po prishet, dhe vajzat po vazhdojnë me kunja ndaj njëra tjetrës.